Përshëndetje të ndëruar shikues, edhe sot jeni bashkë me mua Mirjetën e familja ime, do t'flasim për shëndetin oral të fëmijeve dhe rëndësin. E dim që tashmë është një pjesë shumë e rëndësishme, mirëmbajtja e dhëmbëve që nga fëmijëria e hershme, andaj një edukim i tillë duhet të nisë nga familja dhe duke vazhduar edhe nga institucionet. Andaj këtë temë do ta trajtoj me Xheladin Ujkani, është dentist për fëmijë dhe do t'i kemi dy mysafir të tjerë që janë pra Gjilli Demaku dhe Lirika Demaku do të tregojnë pak për përvojën e tyre si fëmijë, se sa kujdesen ata për dhëmbët. Ndërsa Albione kam këtu për na sqaruar se çfarë na ka përgatitur sot. Përshëndetje Albiona. Përshëndetje për ty Mirjeta. Dhëmbët. Shumë bukur dukën. Në fakt dukën bukur, por jo që i kam pas më parë kaq bukur. Ndoshta periulla kur unë jam rritur nuk ka qenë si që shtashti, që prindrit kujdesen në maksimum për fëmijën, ndoshta atëherë edhe pagat e prindërve kanë qenë shumë të arsyeshme. Sidoqoftë, kujdesi oral është një gjë shumë e rëndësishme dhe natyrisht nuk ka arsyetim, sepse pasojat mund të jenë shumë të vështira. Janë shumë faktorë Albiona që ndikojnë, do thotë, në prishjen apo edhe mirëmbajtjen e shëndetit oral. Çfarë na ke sjellur sot? Po. Sigurisht kur kemi një shëndet të përkeqësuar oral, ajo nuk e dëmton vetëm dhëmbin apo mishin e dhëmbëve. Pasojat për fëmijët mund të jenë edhe më të rënda për shkak se dëmtojnë edhe organizmin e tyre. Sigurisht këtë bën pjesë edhe ushqimi. Por ne kemi zgjedhur dy profesionistë, të cilët do të na tregojnë më gjithsesi se çfarë mund të ndodhë nëse nuk kujdesemi për shëndetin tonë oral, është pediatri dhe nutricionistja. E kemi edhe një material tashmë të pandashëm që ka të bëjë me këshillën javore, cila është tema që do të na sjellësh sot. Ndoshta të gjithë i dëgjojmë duke u ankuar për qafën, për shputat e për shpinën. Kësaj herë, doktori Besim Demulli do të na tregoj se çfarë të bëjmë kur kemi probleme me dhimbjen e shputave. Mirë, e nisim me këtë material që ka të bëj me dhimbjen e shputave për të rikthyer në studio me mysafirë, ku do flasim pra për shëndetin oral. Përshëndetje, unë jam doktor Besim Demulli, mjek reumatolog, dhe ne sot do të shtjellojmë temën e dhimbjeve të themra. Gratë dhe burrat e moshës 20 deri në 70 vjeçare janë të prirura të jenë të sëmura nga fastiti plantar, një ndër shkaktarët më të shpeshtë të dhimbjeve të themra, të cilat edhe mund të ndikojnë në përkeqësimin e shëndetit të shputave dhe të jetës në përgjithësi. Pra kush mund të jenë shkaktarët e kësaj patologjie? Shkaktarët e kësaj patologjie mund të jenë prej lëndimeve sportive, prej lëndimeve në jetën e tyre të përditshme, prej sëmundjeve neurologjike, sëmundjeve të shtyllës kryesore dhe të tjera. Prandaj ankesat kryesore që pacientët kërkojnë ndihmën e mjekut përkatës janë dhimbjet të lokalizuara në pjesën e përparme ose në pjesën e pasme të themrës, pse jo në pjesën e përparme të shputës, kur këto dhimbje janë kryesisht në orët e para të mëngjesit dhe pas ecjes së disa hapave këto dhimbje do të lehtësohen, por këto do të rikthehen në gjendje të pasivitetit fizik. Prandaj nëse ju shfaqet një nga këto ankesat e lartësekura, atëherë duhet të kërkoni ndihmën e mjekut të përkatës, fillimisht të kujdesit primar shëndetësor dhe më pas të reumatologut, i cili dhe më pas do të bëjë hulumtime diagnostike, fillimisht me anë të radiografive, pa përjashtuar ultrasonografin e regionit të shputës apo edhe rezonancën magnetike. Dhe në qoftë se është vërtetuar se ju vuni nga fastiti plantar një provokator i dhimbjes në themrën tuaj, atëherë duhet bërë trajtimin. Trajtimet e kësaj pjese fillimisht janë trajtimet që janë të vetë kujdesit, duke mbathur këpucë ortopedike, duke mos i përdorur afat gjatë këpucët, kur një këpucë mund të përdoret për 400 deri në 500 km ecje, por jo më shumë, më pastaj me aplikimin e splintit gjatë natës, terapive fizikale me thek shokuaj terapia, por gjithashtu edhe trajtime medikamentoze, ku nga to do të theksojmë antiinflamatorët jo steroid, kortikosteroide që mund të përdoren në formë të tabletave apo në formë të injeksione si kortizonik injeksione, PRP injeksione dhe në qoftë se të gjitha trajtimet e lartësekura kanë dështuar, atëherë do të mbetet opsion kirurgjia. Prandaj ne sot ju themi mos lejoni që dhimbja juaj të jetë shkaktar i përkeqësimit të stilit të jetës tuaj. Prandaj deri në javën e ardhshme merrni masa për kujdesin e shputës tuaj.
Jemi tashmë në studio, sa do flasim për një temë të rëndësishme, po edhe mysafirët i kanë shumë special, do flasim për shëndetin oral të fëmijëve dhe në rëndësinë. Një kujdesje e tillë duhet të fillojë që nga fëmijëria e hershme, jo të gjithë prindërit e aplikojnë një gjë duke hezituar që fëmijët mund të kenë frikën mjekun. Andaj këtë temë do ta diskutojmë me të ftuarit dhe do marrim pak më shumë informacione në lidhje me një studim që është bërë për gjendjen orale të fëmijëve tonë. Përshëndetje, mirëseardhët. Përshëndetje, falinderes për ftesën. Je mirëseardhur, Gjeladin. Gjeli mirëseardhë. Mirëse ju gjitha. Jeni të mirëseardhur. A keni pastruar dhëmbët sot? Po. Sa herë në ditë i pastroni dhëmbët? Tri herë. Në mëngjes, gjatë ditës si pas nevojës edhe në mbrëmje, gjithmonë para? Para gjumë. Apo? Po. Shumë mirë, do flasim shumë çka tjetër me juve, të kthehemi pak tek Gjela. Do doja të di pak më shumë në lidhje me hulumtimin i cili është bërë. Ne dim që nuk jemi qaq të kujdesshëm sa i përket vetvetes që nga fëmijëria kur flasim për shëndetin oral. Por si ka dalë të gjeturat, cilat janë të gjeturat e hulumtimit? Në krahasim me tash 3 vjetë një avë para rasteve të para të pandemisë në Kosovë, është përkecu pak gjendja. Tash që i kemi marë dhonat për muajin janar edhe shkurt, të aty në fëmijëve që kanë vizitu klinikën tonë, dhe më thonë, janë krejtë të rastësishëm, ju të organizun, që me po me gjithë ata kush ka dhëmë matë prishëm, që me dalë gjendja ma keqe, po krejtë vizita të rastëshme, që kanë kërku prindrit me ardhë. Edhe kemi 114 fëmijë të grupë moshave 2.5 deri në 7 vjet, ku i kemi 1188 dhëmë të prishur. Në mosha mesatare është 5.3 vjet e tyre, e në mesatare 10.4 dhëmë të prishur. Në 1000 dhëmë të prishur. E kjo është jo shqetësuese, po është përkecu, do më thonë gjendja në raport me zonat e vitit 2020. Se kjo bëtë fjallë, është i fundit kjo raport e 2020? Cilin vite? Dëmonë, në vitin 2020, jo, janë veç janarë shkurt të 2023-es. Po thonë vetëm për ka përfëndu para një javë dite. Po, do thonë për 2 muaj bëtë fjallë. E janari e shkurti i vitit 2020, kemi dashë me po sa është mosha mesatare fëmijëve që vizitojnë dentistin për herë të parë. Edhe ata fëmijë që kanë ardhur për herë të parë, mosha mesatare e tyre ka qenë 5 vjet. Po kur vinë ata? A vinë kur kanë probleme me dhëmbët apo vetëm kontroll rutinore? Se edhe kjo pikë është shumë e rëndësishme. Po, më thonë, mosha mesatare e fëmijëve që kanë vizituar për herë të parë dentistin, jo klinikën tonë, po për herë të parë te dentisti që kanë ardhur, ka qenë mosha 5 vjeçare në mesatare. Ama numri i dhëmbëve të prishur ka qenë 10 dhëmbë të prishur mesatare. Në pjesë e fëmijëve s'kan pas asnjë dhëmbë të prishur. Po një pjesë e tyre i kam pas 20 dhëmë të prishur, një pjesë e tyre 15. Amvarët edhe nga mënyra jetisës, nga mënyra e të ushqyëri. E pse kanë ardhë? Se kjo gjendje? Pse kanë ardhë? Në 2020-ën, po dhe këtë vetë, shumica e fëmijëve që e kanë vizitu klinikën, nuk kanë ardhë shumica për vizita rutinë, zakonshme, dëvazhdushme. Po kanë ardhë se kanë pas shqetësime, kanë pas të dhimbje, ose kam pas infekcione, ajtje, fryrje të mishtit të dhëmve, ose edhe të faqes. Shumicën prej neve prindërve na shqetëson veç dhimbja edhe infekcione. E vërtetë, po ju edhe po amjatë të cilën. Për fëmijet reagojme me njëherë, a me konë për neve e vazhdojmë së shtoj, e gjimë me si dhe përkashme. Gjo një ilashtë përkashme. Të këtë edhe pak të gjelë me ditë nëse gjelë t'i ka dhimë dhe dhëmbin të njëherë, si ke vendosë me shku të mjeku i dhëmbit, a friksohësh? Jo, s'friksona, edhe këmë thonë mamit me shku të dentisti, me shëru dhëmbit. Po, edhe herën e fundit që ka qenë me, e të para fundit, me dy gjyshërit, që ishën bashkë me neve tash, edhe e kanë zirë një dhëmbit të qumshit vetë. Edhe njëherë, maherët e kanë gjerë një dhëmë, dhe më dhoni kanë gjerë dy dhëmë qumshit e vetë. A ti shohim dhëmbët? Shumë bukur i ke. Po, në përgjësim, përgjësim. Me ushqimin a ki kujdes, a hënë shumë mëmbël? Jo. Qokolata, ti pëlqenja, po? Êshtë problem u largu për ushqimeve dëmshme, po spaku nëse përdorën ushqime, pavarësisht farë ushqimesh. Më dhoni, qka duhet me pas kujdes? Kur fillojnë me dalë dhëmbët e qumshit, rrëth mujtë 4 ose rrëth mujtë 6 pas lindjes, me fillu me ju nejtë gati.
me i pastru dhëmbët, me i ka sterile me çaj kamomil. Kur ndrohen dhëmbët e qumshtit? Me ko, me fillu edhe me i pastru me brush me past. Dhëmbët e qumshtit kompletohen rreth moshes 2.5 vjeçare, rreth mujt 30. Hajde, hajde, moshen 3 vjeçare. E fillojnë me undru rreth moshës 5-6 vjeçare. Disa fëmijë janë pak me vonesë të ndrimit. A duhet ta dërgojmë tek specialisti për të parë pse kanë ndonjë gjeti? Për ata na kemi kërku për institucionet tona, prej qeverisë, prej ministrisë të shëndetësisë që vizitat e fëmijëve me qenë të obligueshme, të detyrueshme me ligj rreth moshës 3 vjeçare e tutje. Edhe me fillu zbatimi ligjit për sigurimin shëndetësor. Edhe me bëa ligje shumë tashpra, nëse nuk e dërgon fëmijën çdo 3 muaj te dentisti, nëse ka dhimbje kemi mbulu shpenzimet vetëm andej. Vetëm në çat mënyrë. Mundem me u edukuar. Kina me u eduku, ndryshe jo, edhe në rast edhe te shkolla shumë interesant më duk që keni jep rekomandime që mos të regjistrohen fëmijët në klasën e parë. Pa e pasur, ndoshta një certifikat të lëshua që dhëmbët i ka gjithçka në rregull dhe është i shëndetshëm sa i përket pjesës orale. Po dalim tek dhëmbët e përhershëm. Në 2020 e kemi marrë veç moshat 6 vjeçare, 7 vjeçare ku kanë dalë mollarët e parë të përhershëm. Edhe në mesatare kemi pas 2.5 dhëmbë të prishur të përhershëm tek fëmijët që asnjë vjet 2 vjet s'ka që kanë dalë dhëmbët e përhershëm. Edhe ju kam prish. E çka po kërkojmë na prej Ministrisë së Arsimit? Nëmon, paralelisht me vizitat e detyrueshme, me fillimin e zbatimit për ligjin e sigurimeve shëndetësore, po kërkojmë që para se me regjistru fëmijën klasën e parë, me pas një fletë raport prej dentistit, me konfirmu si është gjendja e dhëmbëve të qumshit, edhe si është si do mos gjendja e dhëmbëve të përhershëm, se në qatë kohë fillojnë me dalë dhëmbët e mollarët e parë. Nëse janë të prishur, me i trajtu, Flasim edhe pak për këtë temë, a kur duhet të heqim e kështu, vetëm të nalim pak të klirika, më tregu, a ki frikë dentistin, a të dhëmbë, për shohim një që ka filluar pak në gjyre me ndru, është normale, apo? Në përgjithësi edhe me lirikën, edhe me dilin, po edhe me shumicën e fëmijëve që vinë në klinikë të na, na kujdesemi që edhe lirika, edhe dili, edhe gjithë fëmijë tjerë, mos me marë frikë asë njëherë, mos me shqetsu asë njëherë, mos me marë trauma asë njëherë. Një përgjigje ndoshta lirika mundet për madhën. Lirika, a ke frikë nga dentiste? Si ke hequr frikën, se shumë fëmijë kanë frikë? A kom dikune, a ju mësillon e mirë me ty që me kalu mirë? Apo? A ju mësillë mirë me ty? Djeli, unë të pashtë duke i pastru dhëmbët këtu, a i kemësu cila është mënyra e duhur me i pastru dhëmbë, sepse kemi pashtëm njërës që nuk din të i pastrujnë mirë. Sa minuta me zxatë e kështu? Po. Hajtë regom të flutëm. Ndohet njërë me fërku drejtë. Me në brushën, me në brushën. Edhe demonstronë, a i të lutëm. Demonstroje. Ose edhe ndimoj mande jo. Dhe të me lokë me brush, edhe dhe të me lokë. Gropat, para pas, mandej si përfaqet, lartë, poshtë, lartë, poshtë, lartë, poshtë. Duke të pa, ka rëndësi lloji i pastës për fëmijët? Kur jemi te brushat edhe te pastat, shpesh herë, prindrit na pyesin cila është brusha më e mirë. Edhe na përgjigjen e kemi shumë qartë. Brusha më e mirë është aja që përdoret më shpeshti. Merë edhe brushën më të kushtueshme, nëse na nuk i pastrojmë me regull, nuk i pastrojmë i dhëmët në mëngjes, gjadite si pas nevojës, në mbrëmje para gjumit, o le tjetë brusha ma e kushtueshme, prap kanë më prish dhëmët, se e i ke pastru veç një e në ditje, i ke pastru veç një e në 2-3 ditë. Pëlloj i pastës? Edhe pastat jonë normalisht jonë me moshat cartune, standardizune, edhe ato veç duhet me i përqil pa përmende. Se i shohim e personajët e fëmijeve, për shembul, po këto nuk dinë se është vetëm çështje biznesi, apo më të vërtet janë me përmbajtje të duhur. Une për vete nuk e përgjidhi pastën. Jumë përshat në një past, që nuk përmendet normali shemri, po jumë rahat. Ska nësi qmimi, kështu promovimi që i bëtë shumë në media edhe kuda. Nuk ka, nuk ka. Te ato që i bajnë shumë reklama, e këmë pa që nuk jënë edhe atë shumë të përshatëshme. Këtar për brushat elektrike? Te brushat elektrike. Te brushat elektrike, rast i fundit ke djep në Gjina, ke për hertë parë të one, edhe thaj ka pas shumirë nona vetë, që është pjese e mediumet.
dhe i ka pas shumë mirë, po kish qef mi aman i brush që po e reklamojnë shumë në rrjetet sociale, ai mekanizmi leviz i pastron dhëmbët për para prapa, po ju si përfaqet ka fshu se gropat, edhe tha prit që ja kanizmi i pastru me atë brushën, kanë fillu mi ju prish. A une nuk e rekomandoj, po s'kom reagu. Nuk më reagu nuk se... Nuk e rekomandoj, do me thonë, brushën elektrike. Po flasim për ato që po stilet në rrjetet sociale, po edhe brusha elektrike. Unë ju këmë thonë, nëse kanë dëshirë me marë edhe një brushë elektrike, mirë, po le t'i pastrojnë fillimisht me brushën e zakonshme, ma ndej nëse dujnë, le t'i pastrojnë edhe me brushën elektrike. Po kur nuk duhet më zavendësu brusha e zakonshme që i përdorim edhe në atriturit me brushën elektrike. Djeli që farë brushë ke? E ke të zakonshme? Kështu të ngjashme apo elektrike? Po, se kjo. Si kja e ke? E elektrike, a keni në shëpi, jo? Elektrike? Jo, veç babi. Babi e ka, ha? Po, babi, po, se e ju kujdeset mama, a shumë. Si djelët njëjtë. Si djelët njëjtë. Në gjyrën a e përzgjedhë të brushën, kush ta blinë brushën? Ma, ka një herë mami, ka një herë babi. Shumë mirë. E kemi një material të përgatitur nga Albiona dhe të shuhim çfarë na sjell sa i përket shëndetit oral. Të kushtimet dhe të tjera. Po meritan fakt, kushdo që nuk kujdeset për shëndetin oral të ti, mund të pasoj shumë përkeqësime. Këtë rast duke filluar nga aroma e pakëndshme e gojës, e plot dëmtime të tjera. Por kur jemi tek fëmijët, natyrisht që mund të adoptohet edhe organizmi i tyre. E këtë do ta kuptojnë nga pediatri, por një rol të rëndësishëm sigurisht që kanë edhe ushqimet, se çfarë duhet të konsumojmë dhe cilat janë ato ushqimet që ndoshta na i përkeqësojnë këtë gjendje, do e kuptojmë nga kronika. Rëndësia e higjienës orale duhet të kuptohet qysh në fëmirinë e hershme. Një gjë e tillë rekomandohet edhe në vizitat e rregullta pediatrike, ngase nga një shëndet i dobët oral mund të pasojnë edhe disa pjesë të tjera të trupit tonë. Kemi edhe raste fatikisht kur problemet përsëritura me dhëmb mund të shkaktojnë edhe probleme me zemër. Domthonë kemi njëti streptokok, faktisht që ose bakterit që jep probleme faktisht në bajame, din me qenë ose me qenë fajtori probleme me dhëmë, dhe njëti pra mund tjetë fajtori për probleme që prekin organet tjera. Masnej, problemet me dhëmë, do higjena jo i mirë, orali shëqërot në probleme edhe me të foljur, dhe kuptohet kur kemi probleme në të foljur, kjo mund të shëqërot masnej me bulizm të fëmijëve të tjerë në raport me këta fëmijë që kanë problemet e kësaj natyre. Hulumtimet kanë tregu faktisht që spaku gjysma e fëmijëve amerikanë të moshës 6-8 vjeç që kanë spaku një dhëmb të prishur. Dhe kjo kategori e fëmijëve i kanë krit ato problemet që i përmendën, dhimbje, infeksion, probleme me të folur, po edhe probleme të tjera faktisht shëndetësore që mund vinë si pasojë higjienës jo të mirë orale. Rol kyç në këtë drejtim, pa diskutim që ka mënyra e ushqyerjes. Ushqimi tek fëmijët duhet të jetë sa më i lloj-llojshëm, pasi që në këtë fazë jemi në rritjen e organizmit. Siç është rritja e organizmit, këtu kemi edhe atë fazën e rritjes së dhëmbëve, ndrimit të dhëmbëve, pra ushqimi duhet të jetë sa më i lloj-llojshëm, i pasur me vitamina, minerale, me fibra i pasur ushqimi, duhet të jetë i përgatitur mirë. Mirë po këto hyn edhe pjesa e ushqimeve të cilat nuk rekomandohen, për shembull ëmbëlsirat, pijet e gazuara, pijet me sheqer, ushqimet të cilat janë të bluara shumë dhe të ëmbëlsuara, sepse ato mandej do të ngjiten për sipërfaqen e dhëmbëve, aty mandej krijohet ai aciditeti. Pasi që ushqimet, sidomos proteinat, këto pas një kohe, në nënveprimin e bakterjeve të ndryshme, zhvillohen acidet të ndryshme, të cilat bëjnë dëmtimin e zmaltit. Kur bëhet dëmtimi i zmaltit, atëherë humb, do me thonë, ai integriteti i sipërfaqes së dhëmbit, edhe fillon paraqitja e kariesit. Edhe marrja e vitaminave përmes pemëve dhe perimeve, natyrisht edhe nga mishi i peshku dhe ai i pulës, pa anashkaluar as frutat arore, janë aktor kryesor në këtë proces. Që
Shumë kujdes duhet të kemi në marrjen e vitaminës D, e cila bile dhe rekomandohet që në ditët, që në javën mas fillimit të javës parë në formë të pikave, mandej me rritjen e moshës, për shembull moshën 3-4-6 mujore e tutje, vazhdon dhe i në moshën 1 vjeqare. Tek fëmijët 1 vjeqare dhe i në 3, edhe atë e kemi kujdesin duhet që ti ketë ushqimit të përmbajnë vitaminat dhe mineralet. Përse mineralet? Mineralet marrin pjesë në ndërtimin e dhëmbëve. Do me thonë, është shumë e rëndësi për një qëndrueshmëri më të gjatë mas andej në moshat më të rritura. Qumshtin dhe produktet që a i dhuron, i hasim nga dosi përbërës të pashmangshëm, duke përjashtuar ata të cilët kanë intolerancë, por konsumi i ti shpesh është vënë në pikpyetje, kur bëhet fjalë për shëndetin oral. Është shumë diskutabile konsumimi i qumshtit dhe prodhimeve të qumshtit, se a kanë efekt pozitiv apo a kanë efekt negativ në shëndetin oral. Ne kisha dosh me cik se qumshtit dhe produktet e qumshtit pa tjetër duhen të konsumohen, pasi ato e përmbajnë kalciumin. Kalciumi është ai cili element merë pjesë në mineralizimin e eshtrave, dhe me thonë edhe në mineralizimin e dhëmëve. Kështu që gjithmonë duhet të miren në produktet e qumshtit dhe jogurti, qumshti. Jemi rikthyer dhe po vazhdojmë të flasim për rëndësinë e shëndetit oral, të ndalemi pak tek disa dhëmb, cilë prishën në fakt më letë. A prishën ata të përhershmit apo të përkohshmit? Ma shpejt e kum pa që prishën më lartë e partë përhershëm, se sa dhëmbët e qumshit kur fillojnë me dalë. Pse? Se ju merë ku ma gjatë me u shplu prej mishit dhëmbëve. Edhe mandej, në mes hapsires dhëmbit edhe mishit dhëmbve, shumë ledhe për të nushimi. Mosha 5-6 vjeqare është mosha e fëmijëve kur është ma probleme i kontrolu. Nuk të lanë shumë e ju ndimu me i pastru dhëmbët. Nuk i zgjedhin shumë ushimet. Sigur kur i kam pas 2-3 vjetë që e kemi na gjumë alet. Edhe, shpesh herë, kur vinë prenderit e shofim që kam fillu me dalë, hala nuk i në shplu, po e shofim që i në prishë. Alo, pa dojë mirë prishën. Alo, prishën pikërisht për shkak formën e kanë shumë papërshtash me gropat, si përfaqet kafshuse, marrin shumë ku me u shplu, ata dhëmbët e përherë shumë, kujdesi është ma e vogël prej anës fëmives, në raport edhe me pastrimin e dhëmbëve, edhe në raport me ushqimet, edhe besoj që mjaftojnë si faktorë. Për me shumë prindve ju thojmë, shemas 2-3 javë, një mujdite, kër e shini që shplu, hajde nëse duhet me blombu e shofin, nga bashkë e shofin me prindve, për duhet me blombu. Më flasin në shumë shka tjizit të flasin pak me fëmijët, me nga të rëgu nëse diskutojmë për me shokun, shoshën për dhëmbët, a ka pas në dojë fëmijë, shok ju i që ka qajt, për nga dhimbja dhëmbit në shkollë ose në gjajshëm? Shoko, një herë në shkollë i ka dhimë dhëme edhe në e këmë kalëzu që krej dhe i dhëmë dhëme. Pse i dhëmë dhëme? Në cilat raste? Kur ka fshojnë diçka të fort edhe kur hajnë sene që janë të këqia. Të përshëndeshme do të thëta? Edhe kur nuk i pastrojnë me si përri. Cilat janë ato të këqia? Cilat janë sene të këqia e ushqimet? Është qipsi, smukat edhe shumë tjera. E qka e këshilove t'i shokon? Qka me buaj? Se a e ka ongër një sen të fort edhe unë e ku më kaldu që me ongër shumë sen të fort. Edhe duhet me vizitu mjekon, apo? E për juve lirika, kina i rast që më para shkollor, po si a bëne ju atë fëmijet? Kina shumë shok e shuqet përbashk ta. A diskutoni atë? Po, një herë shoqës tem të hangër bukat janë kapsht e ka lëmë bukën që i ka dhimë të dhami. E ty atë ka ndodhë kjo?
Jo, se je kujdesshme, vjen rregullisht te dentisti. Për ta relaksuar pak bisedën, ne kemi një këngë që tash më besoj të unë e di një pjesë. A këndoj ma të pjesën e dentistit? Po, po. A dini? 3, 2, 1. Mantil bardhë, mjek i mirë, i preshmijet me safirë. De dentisti ata ku shkojnë, dhëmbët e tyre i shërojnë. Të kontrolon pare pa pritur, t'i shërën dhëmbët e prishur. Fjallën bëdore let, shërën dhëmbin me të shpej. Për fëmijët kur s'harro, dhurat të fund u dhuran. E të ndalimi tash të dentisti. Mantil bardhë mjek i mirë, a mendoni që është mjek i mirë dentisti? Po. A punon me shumë kujdes? Po. A po? A keni dhimbje në herë kur të punojnë me juve? Jo. E, po, këtu të ndalim, dhe unë e ka një pytje me anestezionin, si t'ja bëjmë të përdorim anestezion gjatë trajtimit, do të të apo shërimit të dhëmbëve? Dhe në cilat rast? Kam bi 7 vjetë që nuk punoj me triton, edhe kam harru me jep anestezion. Në thonë punën e përdiqme me fëmi, kur nuk jepi anestezion. Si ja bën, kur ata e kanë të padurushme e dhimbje? E kanë të padurushme, po çka duhet me bë? Duhet dentisti që merret me fëmi me njoftë shumë mirë punën. Me ditë dhe ku duhet me shku. Me ditë mund ndalë, pa arë momenti me thonë lirika e djeli, apo ndalësh, au qova prej karigës. Apo ndoshta me lujtë edhe pak rolin e psikologët e prindit. Normalisht, nashta vesh po e vren, sa i kujdes shumë. Me prindrit kemi të loashe. Apo? Po me prindrit i qëroj me sapet hala pa arë në klinik. I të regoj që nëse fëmija lejon me shqicu dhëmbët e shqicoj. Nëse, nëse nuk lejon me zore, me forcë, nuk mund është me bua kur gjo. E lem për nesën, me siguri, ja? Sigur të di, a na ka ndodhë njerë djeli? S'ke dosh, na shri ju ka prish, na i qep, a na ka pas me shku dikën tjetër, se ka di që këna me arë. Pregon pak që ka ndodhë. Djeli qysh ndodhin në atë rastin që rrishëm rapa të kalacet atje edhe nuk vishë as me hytë sala. Se s'ke dosh, a ke dosh me shku dikën tjetër, apo... E, kom dosh me shku me babin. Ndekon edhe bobe të nga kaldu që këndash në artë të të. A, edhe unë i gjithë mund i thomë, nuk merit fëmija pri kupshtit e me që me atëru të dentisti. Do të me përgadit, do të thot pak. Duhet me dit me i të regu. Ku përshkan? Për deri sa, unë e jom i sinqert, i drejt, me fëmijet e ju, po të regonë më edhe ju drejt e të sinqert me fëmijet e ju. Doktor, për deri sa po flasim vetëm për dhëmbën, unë e di që një rëndësi të jashtë zakonë shme ka edhe mishri që gjendet këto tek dhëmbët, natyrisht edhe për kujdesja ndaj ushqimit, po pse duhet të kujdesmi shumë më shumë për mishën se sa për dhëmbën, apo jam gabim? Po tash më varet mënyra e pastrimit dhëmbëve çfarë është, po flasim për tash më shumë jon këto probleme tek rritunit, ne mm-hmm. kemi temën tek mm-hmm. tek fëmijët, po problemi nuk dëmtohet mishu i dhëmbëve të fëmijëve? A? Jo, kanë shumë më pak probleme me gurzi, me pllaka, mm-hmm. me këto çka kanë te dhëmbët e përhershëm. E, sa i përket grup moshave të lirikës të diellit, shumica e fëmijëve, që mos më thon zyrtarisht rreth 75% e fëmijëve kanë nofla të zhvilluara dopt, nofla të ngushta, kafshim, kafshim po. Tash ju të vëj kafshim, kafshim të vështërsuar, kafshim të gabun, kafshim të gabun, edhe këtu në shumë të rasteve vijnë për shkak që është edukuar si fëmijë, jo për i prindërve, po vetë, është edukuar me marë frymë me goje, jo me hundë. Mandej pozicionin e ullë gjuhës, në vend që me qenë gjuhat e nofla, se për me ka qëndëru të nofla e poshme. Mandej ngëlltitja e gabune, mos aktivizimi muskujve, që kanë bëjnë me gjuhën, me bust, me faqët, me noflat, se tash një pjesë shumë e madhe prindërve po i ushqejnë me ushqimet blune. Nuk pe mundojnë fëmija vete në asë një ere. Vetë me përty, po. Me përty, pëse në vetëm në të raste aktivizohen muskujt. Edhe në flatë zhvillohen që shduhet. Zhvillohen drejt edhe në raport me një anë atjetërën, po dhe kryojnë hapsire edhe për dhëmbët, dalin e dhëmbët të qirë, se idim që dalin dhe një ere një min një, do të dhëmbët. Tek, kër e bëjmë fotografimin e shumim që nuk i kemi të gjithë dhëmbët e rënditur mirë, dhe i kemi diku një tepër, apo edhe që nuk ka hapsirë për të dalë. Po, edhe jonë probleme që duhet mu korrigju para moshës 10 vjeqare. Jonë 2-3 raste, 2-3 probleme jo të leta, që nuk munen mu të i kalu mas moshës
10 vjeçare, nëse si ke trajtu me ku. Unë spaku, na kemi fëmi në trajtim edhe lirika, edhe djeli, ju në të trajtu për kafshimin, edhe, po kalonjë shumë mirë, po edhe gjithë fëmija që kanë fillu matë vezlit i kemi para mushës 4 vjeçare, e kumë pa që ka kafshim të thellë, e di ka shkon gjendja, ju kumë të regu prindërve, edhe s'ka marë shumë ko që kanë fillu, dhe më dhanë, qindra fëmijë të trajtu me një program që merret me largimin e shprehive dëmshme orale, edhe përmirëson i zgjeron nukat, do ta diskutojmë këtë temë një ditë tjetër të veçantë. E kam një material të përgatitur nga kolegja ime Nita, të shohim në botë shkollat në fakt si ja bëjnë, sa kanë fushata sensibilizuese për shëndetin oral. Shëndeti oral në periudhën e fëmirisë luan një rol mjaft të rëndësishëm dhe ndikon në shëndetin dhe mirëqenien e përgjithshme përgjatë gjithë jetës. Për këtë arsye, problemet që mund të shfaqen në këtë periudhë duhet të parandalohen dhe zgjidhen në mënyrë profesionale. Kujdesi për dhëmbët e qumshtit fillon që nga dalja e dhëmbit të parë. Në atë rast, prindërit duhet të konsultohen me mjekun stomatolog për të pasur një uri të duhura. Si pas ulumtimeve, stomatologjia preventive është më pak e lodhshme për fëmijet dhe gjithashtu më ekonomike. Dhëmbët e qumshtit bien me kalimin e kohës, duke i lënë vendin dhëmbëve të përhershëm. Dhëmbët e qumshtit central duhet të ruhen deri në moshën 7-8 vjeçare, kurse ato posterior deri në atë 12-13 vjeçare. Kjo periudhë përbën edhe periudhën e përfundimit të zhvillimit të dhëmbëve, të përhershëm në kavitetin oral. Parandalimi prishjes së dhëmbëve është kryesisht detyrë e familjes, pra prindërve të fëmijëve. Larja e rregullt të dhëmbëve, përdorimi i fillit dentar dhe mënyra e shëndetshme e të ushqyerit luan një rol vendimtar për një shëndet oral sa më të mirë. Përdorimi i sheqernave dhe pijeve me aciditet të lartë përbën një rrezik shumë të madh në zhvillimin normal të dhëmbëve të fëmijëve. Jemi rikthyer në pjesën e fundit gati të kësaj bisede të këndshme, të rëndësishme gjithsesi ka të bëjë pra me shëndetin oral. Të kthehemi pak në investimin e institucioneve, në fushatat. I dim që keni bërë shumë fushata në përkopshte, në mënyrë të thotë vullnetare, disa prej tyre, në bashkëpunim me kopshtet dhe shkollat. Na trego pak sa janë të rëndësishme dhe ku janë gabimet që ata i bëjnë dhe dëmët në fakt fëmijëve nëse nuk i japim prioritet kësaj çështje. Fatkeqësisht, institucionet tona, që këto duhet më përfshi edhe Ministria e Shëndetësisë, edhe Arsimit, edhe Kulturës, nivelin e edukimit, e investimit në edukim, të promovim të shëndetit dhëmve, po dhe të shëndetit përgjithshëm, po thuaj se është gati barazim e zero. E une që 3 vite rend, jam të ju kërku, edhe tek puna në institucionet publike, shëndetësore, ku punojnë me fëmi. Ju gjithë dentistët që qëllojnë, e na i qojnë fëmi tonë në institucionet në qendra mjekësisë familjare, e njojnë punën me fëmi. Ju kom shprej gati shmëri, me qenë se kom përvoj të mirë, me maj trajnime për ta, pa pages, po s'pako kur një fëmi i juaj e shkon në QKMF, me prit dikush që din që është mosil me ta, din që shme i trajtu rastet. E na ta shumë shpejt, përveç që zërtarisht kemi kërku prej 2021, tash 2022, edhe 2023, edhe tash kemi me kërku prap, edhe këtu po jo kërkojmë zërtarisht. Ministrisë Arsimit që me ndalu futjen e ushqimeve të dëmshme në institucionet e arsimit fillore. Ju keni propozu kuzhina, si duke, të kemi se cila shkollë. Kemi propozu edhe kuzhina që nuk janë të kushtueshme. Shkollave. Që e fëmijët tonë, sa janë shkollë, me qëndrun shkollë, me qenë të sigurt,
me ushqy shëndetshëm, që ndikon edhe të shëndetin e mirë të dhëmve dhe të shëndetin e përgjithshëm, e mos me leju me dal jashtë rrethojave të shkollës, me ushqime dëmshme, edhe me u manipulu prej dilerve të duhanit edhe të dilerve të drogës. Mm-hmm. Vetëm këtë rast e ndodh kur e çon fëmin në shkollë edhe fëmi mas sa herë mundet me dal. Ushqimin e gjatë del jashtë shkollës. Mm-hmm. Manipulohet. Në vërtet. Të flasim edhe pak për protezat, e dim që mosha 10 vjeçare është ajo ndoshta që duhet para moshës 10 ti vendosim dhe e shohim në farë mënyrë renditjen e dhëmbëve të fëmijëve ton. A është kjo mosha ideale për vendosjen e protezave? Çfarë lloje të protezave, kozgjatja e tyre, apo varet nga problemet që ka fëmiu? Na punoj me një program i cili i korrigjon çdo shprehje të dëmshme orale, edhe fillojmë me fëmijë prej... A nuk janë disa të linë, ndura, për shambull? Na gjithmonë kem qef me thonë që edhe gjyshi, edhe gjyshi, edhe na prindri kemi, po i shohin tashi, po përmirësohen, po duhet mu marrë me, nëse s'jën marrë me neve, se s'kam pas mundësi, kemi jetu në kora tjera, në kora matë fshira, tashi kemi mundësit matë mlaja, po me u marrë momentin të une, çdo fëmijë që vjen, që e vrej, që ka të lashe, me kafshim, me noflat, me mos zgjerimin e tyne me kohë, me fillimin e daljes dhëmve të përhershëm në një vend duhur edhe e di ka shkon si gjendje, i bajmi fotografit vetëm dhëmve, i vlerësojmi, ju tregojmi sakt çka duhet me bë. Edhe një pjesë shumë e madhe e prindërve kanë reaguar shumë shpejt, një pjesë aty ne reagojnë pak mas, më vonë. Mas një viti, para dy javë po ata njënën prej fëmijëve një vajzë, edhe mas dy mujve që ka fillu trajtimin, po më pytë dentist, apo shenë e ndryshim të one, e disha shumë mirë për shke ka. Edhe më ndej babi vetë, po më thëtë, e di për shka po të pytë, tha, po të pytë, se e ka pa edhe ne këna pa si prindë, se so ka fillu mu zgjeru nufla. Se kur ti bon 10 vjetë, 11 vjetë e tutje, nuk mundet nufla ma pjekët, është e pale vetëshme, është fështirë me imri. Sa mund të kemi dhëmë të rralë edhe qka du të veprojmë e fëmijet në ato raste? Po për atë po flasim për trajtim të hershëm, para moshës 10 vjeqare, e nata shumisën e fëmijëve që i kemi të i trajtu me program të Besnik Gashi, që është Health Education Studio, që meret me programin mjo funksional. A i trajton këto raste, tu i eliminu shkaktarë që e kam pru gjendjen. Po mu pikrish këta shkaktarët, po mi interesojnë, pse, cilë tjena ata shkaktarë që dhëmbët nuk dalje ndoshta në vendin e dur? Po, nëvan, folion për frimarja me gojë që duhet me qenë me hun, pozicionimi jo korekt i gjuhës që është të nufla e poshme duhet me qenë të nufla sipërme, mandej gëlltitja kundërt, edhe pasivizimi, mos aktivizimi, mos funksionalizimi i muskujve që kanë të bojnë me ftyrën, me hapsirën e gojës. Ushqime do të tundura. Edhe mandej një pjesë e madhe e fëmijëve, këzgjatë shumë bajtje e shishës e biberonit, e gishtit, edhe këto janë faktor shtes që ndikojnë, po primaret janë ato që i përmendëm. Po, edhe jemi gati në fund, jemi gati në fund, do të edhe ndo një porosime, siguri keni me thonë, a keni edhe diçka më nga të regu në lidhje me dhëmbët, me shëndetin, qka ke piktu, ke gjyrosi duke diçka e lirika? Kënë gjyrosi lepurushin? A mund vesh me e këthy ka kamera me dy duart e moan? Lepurushin, po, dhe pak më poshtë, qfar të regon lepurushin? Është imazhi i projektit. E ka një pas në dorë. O, dhe të regon që pastrimi i dhëmbëve është i rëndësishëm. Edhe, shenë e so bukur e kanë gjyros brushën, që rafërsisht ja ka përshtatë ngjyrat e brushës, që është brusha zyrtare, projektit dhëmbë të shëndosh të mi të lumë tërë. A je gati gjeli sot më nëse të thirin edhe të pysin shokët me au, të regu me au demonstru se si pastruhan dhëmbët? A i kështë bënje gjithë të tilë? Po. Me qëfar do të apërfundoj, a kënë do një përësi për shokët të shoqet e tua? Kur me i pastru dhëmbët ata? Kur me i pastru? Sa herë në ditë? Tri herë në ditë me i pastru para... Mëngjes? Po në mëngjes. Gjatë ditës? Gjatë ditës edhe para se me flajtë. Tri herë në ditë. Lirikam? A me ndonë që ashtu njëjtë, Lirik? A ju përmbojeni ju? A i pastroni ju tri herë në ditë? A keni mundësi tri herë në ditë? Apo vetëm shtunë e gjele kur janë i shpe tri herë në ditë?
edhe mandejte, pisa, jo me zgjat 3 minuta, jo 4 minuta. O, le t'i pastrojnë sartë hanë shqem, le t'i shpëlojnë gojnë t'i pastrojnë, o, edhe 20 sekunda. Më shumë se 2 minuta, apo, thuhat. I ngarkon shumë, përtojnë, se ti din që kanë mi pastru 3-4 minuta, përtojnë. Jo, mam, shkova, veç ku i mbanje, këshu i pastrojnë, nuk i pastrojnë nisë. Po tu jo, pastrojnë sartë ka nevoj, kryj për 10 sekunda, për 20. Po, s'pa ku mos le, ushim gropa. Edhe në sipërfaqe tjera. Jemi në fund, me çfarë do ta përfundoje porosia juaj? Tonë kohën folëm edhe për prindrit, edhe për institucionet, edhe tek prindrit më vonë. Duhet me pas kujdes që në momentin që fillojnë me dalë dhëmbët e qumshit, me fillu me i mirë mbajt ata dhëmbët e fëmijët e tyne. Mandej me ju eduku që ata më ushy shëndetshëm me ushime që për me ujë, me produkte qumshit, me çaj kamomil, me pemë perime të freskëta. Me i largu prej ushqime që kanë shumë sheqer, shumë krej prej pjeve dhe të gazune, po me fillu përgaditjen për vizitën e partë e dentisti para moshës 3 vjeqare, edhe nëse të gjithë dhëmbët janë të shëndosh. Pse kjo? Na jemi në gjendje, zdo 3 dhe në 6 muj me i servisu veturat, e zdo dit me i la veturat në autolarje, e si jemi në gjendje njëhen vetë me që... Nuk kemi frikë nga pastrimi për atarësime. Mi, do ta përfundojmë, këtu e kemi zgjatë pak më shumë. Faleminderit shumë për kohën që ndajnë. Lirika, faleminderit. Djeli, faleminderit. Shumë suksese. Faleminderit. Të ndëruar shikues, takohemi nesër me një edicion të radhës. Faleminderit që ishit edhe sot me ne. Miru pafshim.